E que eles estão dita, eu sei que eles estão dita, se eu me dei este vídeo. Mas que me dei aqui, como é que me dei por aí? Se eu me dei aqui, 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 Dijoni, Shqipëria s'është më e shishtë. Kjo shihet kudo, flitet kudo. Mirë po, disa që janë mësuar të na shohin dhe të trajtojnë Shqipërinë si vend botës tretë, nuk na e falin dot suksesin. Për mua cënimi me gjysmën e vërteta e Shqipërisë në gjuhë të huaj, nga cili do qoftë, dhe sidomos nga vendet fqie, ku jeton dhe pjesa më e madhe e shqiptarëve të Evropës, është një sulm mbi emrin, mbi nderin, mbi flamurin ton kombëtar, mbi çdo shqiptar dhe pik. Kush e bën, duhet ta mësoj se koha ku shteti shqiptar, qeveria, kryeministri i Shqipërisë, rrinë si skufa, që bënin të fortin këtu me doptit dhe të menderosurin para të huajve, ka vdekur. Raj 3 dha dy shfaqje të neveritshme të një qasme gazetarie investigative. U përdorën si heronjë të këtyre shfaqjeve figura të errta. Një kriminal italian i dënuar 17 vjet nga drejtësia shqiptare për tërë zezat, një i arratisur i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga SPAK-u, një i mbyllur në arrest shtëpie nga gjykata speciale antikorrupsion, një i përjashtuar nga vettingu në sistemin e drejtësisë, u morë edhe do një opinionist veteran i luftës me gjysmën vërteta kundër meje dhe qeverisë son, qysh se s'mbahet mend, ku diun kush tjetër. Ndërkohë që u trajtuan si personazhe negativ të shfaqjes deri te personalitetet politike dhe kulturës italiane miq të Shqipërisë apo lloj-lloj individësh këtu të njohur të panjohur, duke hedhur balt akuza, dyshime pa asnjë lloj fakti. Asgjë të pakontestueshme logjikisht nuk ishte aty dhe lëre pastaj të vlefshme juridikisht nga ky pseudo investigim italo-shqiptar, po u mbar smali për të pjellë gjimi. Në justifikimin në fund se prova s'ka, po ka akuza. Akuza nga kush? Mbi çfarë baze faktike, mbështetur mbi cilat vërtetat provuara? Mos i falni më. Braktisini për gjithnjë në vetminë e ujrave të zezat politikës së tyre. Shumica që i ka braktisur prej kohësh duhet bëhet gati për t'i shkatruar fare me votë në ditën e afërt të gjykimit popullor. Thotë Resturi, reagimi i dytë brenda 24 orëve në fakt duket sikur fajin ja kanë produktet vendase, po sulmohet Shqipëria dhe jo kryeministri. A ju duket tillë se ndërtimi i emisionit investigativ? Ju duket që sulmi ishte në adresë të Shqipërisë dhe jo kryeministrit dhe të tijve? Unë e thashë më përpara, domethënë, shiko profesionalist. Ai drejtohet më së tepër si emision problematikeve të brendshme dhe që kemi bëjmë pikërisht me një debat shumë fort që ka të bëjë me çështjen e migracionit dhe me marrëveshjen që është bërë me Shqipërinë, ku padyshim Rama, marrëdhëniet me Melonin dhe problematiket e këtushme, a është Shqipëria një vend i cili mund të jetë garant me problematikat që ka të brendshme, ky është një esap tjetër. Aq më tepër që edhe Rama ndërhyri në një farë mënyrë brenda me deklaratat e veta edhe brenda pjesës së jetës politike italiane. Kështu që është një kthim arresto. Në aspektin profesional, realist, nëse do ta shikojmë brenda hapësirës profesionale për atë çfarë edhe ne e dimë dhe që ndodh në realitetin shqiptar, aty ka element cilët luhet me gjysë vërtetë dhe këtë e shfrytëzon Rama për të thënë këtë gjë që luhet me gjysë vërtetë me faktin që përdoren akuza pikërisht kundërshtarëve të tij politik. Dhe këtu jemi ke pjesa që ne futemi në një terren i cili më tepër shkon në aspektin politik se sa në aspektin juridik. Po kush është gjysë vërtetë me takimin e këtij trafikanti të drogës? Që ai si që trafikant apo se ka takuar. Në fakt aty s'kishte gjysmë të vërtetë se e konfirmoi kryeministri. Ju po shikoni vetë po puntoni këtë gjë. Tani aty çfarë kishte tjetër? Po vërtet tani ta mbaroj tani. Ai tjetri thotë se aty bëhet në sall konferenca si i mbledh grupet kriminale në kryeministri dhe u bë konferencë. Tani ta i gjotë vërtet këtu, po ka fakt, jo është në sens. Jo, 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 jo,
Trafikant droge ka dalë më vonë pasi është. Si më vonë, po çfarë ka këy me ta kushtuar? Po mirë, unë po të mbroj këtë gjë pra. Po jemi po shumë rënd. Ne po flasim. Dy deputetë metamorfoza treshë po. Po shumë rënd më burtë dozën trafikantit, shkoj takoj kryeministrin. Pse unë çfarë është kryeministri? Imagjinoj kush është procedura. Ka marrë telefon, kanë bërë një vetting, i kanë lënë një datë, ka ardhur aty, ka dorëzuar celularin në shul, më kupton? Edhe këy nuk e di ka fare që përballë ka një trafikant droge. Që është shokim ndërkombëtar. Po kjo është shumë e rëndë. Taku aty po thonë që nuk është bërë seminar aty me trafikantë. Jo, më se ti përpara the edhe këtë gjë tjetër, domethënë që është kthyer në një problem ndërkombëtar me gjithë shërbim. Shqetësim ndërkombëtar. Shqetësim ndërkombëtar. Tani edhe këtu është gjysma e vërtetës tonë tani. Që realist për lekët që shkojnë në Angli dhe vjen ky ministri i jashtëm, sekretari i shtetit këtu. Që ke gjithë këtë problematik dhe të vjenë me Leoni këtu, që ka gjithë këtë agent ngjeshur me në aspektin ndërkombëtar. Ai është marrë për qef apo e ka ardhur për pra, të gjithë këto probleme që secë Shqipëria. Po me kë po e bën pra? Po ky është kryeminist në shtetin. Nuk ka zgjedhje të dytë ke një kryeminist. Po me këtë i bëjmë ky është kryeminist. Po narko shteti izolohet, më nuk pra nuk është nuk është nuk ka problem. Nuk është shqetësim ndërkombëtar. Pra s'ka problem. Nuk është partner. Sot drejtori mendon se kemi gjithë problematikat tona dhe që ne i dim shumë më mirë se sa një emision që është. Kush i ka problematikat opozita tani? Shiko, edhe çështja e cila për cilin bëni fjalë për këtë në Vlorë. Kjo është përmendur që më përpara, është përmendur shtypin shqiptar. Cila çështje po, është? Po, është një versionin e krimit, po është foto, po, del foto që kanë kanë qenë aty. Kjo është kuadër, nuk është se kanë gjë tjetër